tashmë siç është bërë e udhës, ne nuk udhtojm kur vetëm, kemi gjithmonë miq me vete. Mua më pëlqen shumë njerëzit që merren me shumë gjëra njëkohësisht. Edhe mund të themi që e ftuara jon ditën e sotme është pikërisht nga ata njerëz që merret përveç se me fitness edhe me aerobi, nuk e pengon të bëj profesionin e saj si avokate, po palën pas këtu edhe pasionin për poezinë. Është Mikeshe Boing, good fact, edhe duket sigur në momentin që po a prezantoj edhe mund t'ju kujtohet, pasi kemi folur herën e fundit për librin e saj dhe tani do flasim për shumë gjëra të tjera, po kryesisht edhe për sportin. Kam shumë kënaqësinë ta kemi në bordin ton Dea Toci, mirëmëngjes dhe mirë se erdhe në bord. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi dhe mirë se erdhe. Nuk është hera e parë sigurisht për ne kemi kënaqësinë për të pasur bisedë tjetër. Nuk e di, je shumë dimensionale. Kemi folur për poezinë, do flasim për fitness. Po sigurisht që ti je një avokate shumë e njohur dhe shumë e suksesshme. Ne sot jemi fokusuar në fakt tek suksesi falë stërvitjes. Meqense e kemi dhe si temë ditës se sa e rëndësishme është stërvitja nga ana shpirtërore, nga ana fizike, nga çdo sukses. Çfarë mendimi ke sa e rëndësishme është stërvitja në suksesin e një njeriu në tërësinë e tij? Unë e them shpesh që sesa dëgjojmë rëndom, njerëz se thonë nuk kam nerva të stërvitem, nuk kam mundësi, ose më drejtohen mua ti e ke në të rezi që stërvitesh, dhe gjithmonë unë them që pikërisht ata që nuk ndjehen mirë, ata që nuk janë mirë, janë ata që duhet të stërviten më shumë. Sepse pa dyshim stërvitja ndikon si në gjendjen emocionale, ashtu dhe në gjendjen psiqike, po besoj do flasim ndërkohë. Edhe pjesa fizike sigurisht që është kryesore, por jam shumë kurioz se si lindi ideja për fitness, për aerobi. A lindi dëshira për të u marrë me sport, për të u marrë me diçka, apo dëshira si fillim për të pasur një trup sa më të bukur? Pra, cia ishte gjëja kryesore që the, okay, unë kësaj gjëje nuk do bëj thjesht një herë në javë, po do të bëj shumë seriozisht. Kjo gjëja ka nisur mbi 10 vite përpara, u bë tani më 10 vite që un jam aktive në sportin, në stërvitjen me nëpërmjet aerobis. Ka nisur, të them të drejtën, si një nevojë për të humbur disa kilogram. Në fillim. Kjo ka qenë sinqeriteti ty të karakterizon. Po. Por momentin që e bëra, po themi për një javë apo një muaj, se do duhet pak kohë të kapësh ato, le të themi seancat, hapat e aerobis, pra nuk është si një stërvitje shumë e thjeshtë, por mësohet me kalimin e kohës. Unë e kuptova që kam lindur për të bërë aerobi, dhe kështu nuk u ndava më, domethënë. Prej më shumë se 10 vitesh aktive në këtë lloj stërvitje, por tani më kanë kaluar 2 vite që jam edhe instruktore. Ka kthyer këtë pasion edhe në profesion. Po. Dhe për shty tashmë është një stil jetese, po jam kurioze të di sa herë në javë bën stërvitje dhe sa zgjasin këto seanca stërvitore. Me grupin e vajzave që stërvitemi si instruktore, jam 4 herë në javë, por mundohem që edhe vetë mos ta këtej kaloj këtë, sepse duhet kemi parasysh që trupi siç ka nevojë të stërvitet, ka nevojë të pushoj. Pra, mendoj që një ditë stërvitje, një ditë pauzë, pushim është gjëja më e mirë që mund të bëj individi. Gjithsesi, kjo është në varësi të synimeve që kanë në arritjen e qëllimeve, pra nëpërmjet stërvitjes. Ne stërvitemi 4 herë në javë, një orë e gjysmë është maksimum. Kjo që nga ideali, edhe duket sikur nuk është se të merr shumë kohë as për të lodhur, mund ta gjesh patjetër, por më tej për që të ndihmon edhe kushdo mund ta aksesoj për kaq kohë, secili mund t'i gjejë dhe duhet t'i gjejë për veten e tij, por meqense të lëm më njëan pak telefonin, internetin edhe ai sa bëjmë scroll mund po lëm telefonin do lëgjysma ditës kohë e lirë, kështu që do të kemi kohë mjaftueshme. Meqense po flasim për benefitet e stërvitjes, benefitet e sportit dhe konkretisht aerobis që ju merrni, si ndihesh më një herë sapo ke dal nga aerobia? Çfarë është ajo feedbacku i parë që merr? Me grupin e vajzave që stërvitemi e kemi pas dite, kuptohet, do të thonë mbarojmë aktivitetin e profesional të punës që kemi dhe pas dite stërvitemi. Edhe ua them shpesh që sa mirë do ishte që dita të fillonte tani pas stërvitjes. Do të thonë në momentin që ti ke mbyllur një seancë stërvitore, je plot energji, thash qoftë fizike, qoftë mentale, dhe ti mund të përballosh një ditë komplet nga e para. Je shumë i lumtur, kemi parasysh është rritur niveli i endorfinës në gjak, kjo është hormoni i lumturisë. Duhet kemi parasysh që stërvitja ndikon drejt për drejt në tru, në rregullimin e metabolizmit të glukozës, dhe ajo është direkte pastaj përgjegjëse për gjenerimin e neurotransmetuesve. Pra e thash, ndikon si në pjesën të ndihesh më mirë, më i lumtur shpirtërisht, por ashtu dhe më i aftë nga ana mentale. Po, mentale, fizike patjetër, sepse është edhe fizike është pjesa pastaj që ne e shohim rëndom, ne këtë nuk e kuptojmë, ne do të thonë të e shohim është gjë e dukshme që të gjithë e dimë që në momentin që ti hyn në një ambient, kudo qoftë ky ambient, dhe ti je më
le themi më potent fizikisht, të jem më i bukur, sepse servitja ndikon edhe në bukurinë, në pamjet të jashme, detyrimisht njerëzit të edhe të respektojnë më shumë, duhet ta kemi parasysh edhe këtë pjesën. Të ndihmon në të gjitha format, me sa duket. Unë mendoj që servitja është një nga ato sporte që ka nevojë për motivim. Edhe në këtë rast, duke qenë se ti ke një grup vajzash kryesisht që i stërvit edhe je pjesë e tyre tashmë si personal trainer edhe si instruktore në tërsi, do doja të dija çfarë metode përdor për të mbajtur ato të motivuar edhe për të bërë që të vazhdojnë edhe të kenë rezultat. Vajzat e mia u kam krijuar një grup në WhatsApp. Edhe kjo është pjesa e parë që mundohem të jem pranë tyre edhe kur nuk jemi duke u stërvitur. Jeni për shoqesh. Domethënë po, absolutisht shoqe gjithmonë brenda normave, se po i tekaluam shoqërinë pastaj. Kështu që e ruajmë atë marrëdhënien profesionale, por gjithmonë mundohem edhe kur nuk jemi duke u stërvitur, unë t'i kujtoj çfarë duhet han. Tu them shikoni mos e lini pas, hajdin sot stërvitje. Kjo është pjesa për te i orës stërvitore, ndërsa në gjatë seancës sigurisht që mendoj dhe ma kanë thënë që u jap shumë energji për mos ta lënë orën e stërvitjes, por besoj që motivi më i madh është rezultati që ato shikojnë, ëh. Domethënë mundohem t'i mbaj aktive në 3 muajt e parë, sepse aq duhen që ti të fillosh shohësh rezultatet e para. Rezultatet gjithmonë të dukshme, se e përmenda që ka dhe ato që ne nuk i shikojmë. Dhe pas 3 muajve në momentin që shohin se sa bukur po fillojnë të dalin rezultatet e para në pas, nuk e lën më vetë. Ajo okay, duhet e sforcoja e parë, pastaj e kanë rrugën të shtruar. Jam shumë aktive me to në muajt e parë. Si të hani, mos përtoni, hajdeni, do të thënë i bëj ndoshta dhe i bezdis her pas here, por që ti kem aktive derisa ta kuptojnë ato vetë vlerën që ka të merresh me sport. Pastaj edhe po mos doj vetë do duan ata, kështu që s'ka garantuar. Kjo bezdisje do qëm thonë se ky është motivimi, pra motivi që ju i jepni atëherë i bën për çënd të tillë. Por shkuar akoma më konkretisht, ju ka ndodhur që pikërisht njerëzit që janë në grupin tuaj ose që janë njihni që merren me stërvitje kanë qenë të suksesshëm edhe nga ana e karrierës në jetë, pra që i kanë ndihmuar kjo gjë? Po. Ka ndodhur, pra jeni dëshmitarë kësaj gjëje që ju kanë thënë për shembull sapo kanë filluar stërvitjen. Po, sepse ndihen më mirë, duhet kemi parasysh që në momentin që njeriu ndihet më mirë, qoftë nga ana shpirtërore, siç e thash, qoftë edhe nga ana psiqike, njeriu është i aftë bëj, nuk po them të shtojë 100%, po 90% po. Domethënë ne aktivitetet më të mëdha duhet ti mendojmë, ti fantazojmë dhe pastaj e kemi të thjesht i realizojmë. Dhe pse njerëzit sot nuk janë të suksesshëm është sepse nuk njohin potencialin e tyre, kanë frikë të ndërrojnë dhe kanë frikë të guxojnë. Detyrimisht stërvitja thash ndikon në tru, ndikon në hormonin e lumturisë që e tham që shirohet, e tham pak më parë, dhe këto ty t'japin një potencë dhe një fuqi që ti mund të arrish shumë gjëra në jetë. Duke mos njohur dhe veten, duke ditur se në momentin që ti mendon që i arrin këto gjëra, pastaj është shumë e thjeshtë i arrish. Brillante. Sa po i tha përgjigje edhe temës së ditës së sotme që çon patjetër në sukses në një mënyrë apo në një tjetër. Kemi idean sot që po flisnim me njëri tjetrin edhe për sportin dhe për suksesin që të fal vetë sporti, por ndërkohë kemi edhe pyetjet e tjera që na kanë mbetur pa u bërë. Një nga gjërat që mua më bën shumë përshtypje është se gjithmonë flitet për fitnessin dhe aerobin, se çfarë të mirë është na sjell. Po konkretisht, si e fushës, çfarë mund të na thuash, çfarë të mirë sjell fitnessi dhe aerobia? Veç të mirës që është e dukshme, një posture, qëndrimi bëhet më korrekt, njeriu bëhet më i bukur, ikin ato rezervat jamore që janë të tepërta, dalin në pa muskuj, do të thënë veç dukjes, asaj që ne shikojmë, rrobat rrinë më mirë. Pjesa tjetër pasaj është e gjitha mënyra se si ndihemi dhe si mendojmë. Kjo është ajo që njerëzit, vetëm kush e ka provuar e kupton, kush merret me stërvitje. Mm-hmm. Dhe flas me stërvitje aktive, jo të bëjmë një muaj dhe ta lëm 4 muaj. Kush e ka këtë mënyrë, e bën stil jetese pra stërvitjen, ja kupton benefitet që ti do të ndihesh shumë më mirë në momentin që stërvitesh, do të jesh realisht më i lumtur, je më pozitiv, ke më shumë vetbesim dhe nga ana tjetër edhe truri do funksionojë më mirë, do punojë më mirë, do jesh më i aftë, pastaj dhe aftësia kognitive do rritet, do mendosh më kthjellët, më pastër, më qartë dhe sigurisht do marrësh dhe vendimet e duhura në jetë që janë të gjitha këto, pra kjo treshja shumë e bukur që vin patjetër nga stërvitje. Tamam lumi kush e di vlerën stërvitjes. Meqense ti ke një grup tëndin, isha shumë kurioz për të ditur cili profil antarësh ke, pra kush janë ata profesionet e ndryshme apo moshat e ndryshme që i ndjekin këto lloj
këto lloj aktivitetesh? Duke lënë më një anë modestin, se tani e tham që unë flasë, jam e sinqerë në bisedat këtu, kemi grupë nga të, të përnë grupi përbëhet nga vajzat të gjitha profileve. Është një grup shumë i bukur, jo se është grupi im, është një grup shumë i madh, dhe vajzat janë nga mosha, nga gjimnaziste, deri tek ato nënat që kanë martuar fëmijët, janë bërë dhe gjyshe dhe... Tani del koha. Fiks. Kështu që për grup mosha janë vërtet të gjithë grup moshave, ndërsa profile pastaj, e thash, janë dhe vajzat në shkollë, janë dhe vajzat dhe zonjat të nderuara që punojnë qoftë në administrat, qoftë në biznese private, pra janë profile të ndryshme, nga më të ndryshme. Folëm për histori. Sepse sporti i duhet kujdo. Po, folëm për histori suksesit të gjitha tyre të cilët merren me aktivitet. A keni ndonjë rast konkret për njerëz që ju kanë thënë që unë sapo kam filluar sportin, kam ndryshuar jetën time, gjërat kanë ecur më mirë? Keni raste konkrete? Kam raste konkrete, thjesht nuk i kam me vete. Jo, nuk them ti marrsh me vete. Jo, do ishte më mirë ti kisha, por mbase do lëm një bisedë tjetër këtu sepse kam vërtet raste që më janë drejtuar me, domethënë duke humbur ato kilet e tepërta, se bëhet fjalë edhe për zonja mbi peshë, domethënë vërtet mbi peshë. Nuk po flasim këtu për të humbur 2-3 kg dhe për të ndjerë më mirë. Po kam patur në grupin tim dhe zonjat të cilat kanë humbur mbi 30 kile dhe një person që humb mbi 30 kile për një periudhë flas më pak se një vit. Dhe gjithmonë edhe duke ushqyer shëndetshëm, duhet kemi parasysh sepse nuk është stërvitja dhe mos ha edhe smuru pas një kohe shumë të shkurtër, vërtet u ndryshon jeta, domethënë ti largon me gjithë ato kilogramët e tepër, ti largon edhe një barr shumë të rëndë dhe ndikon detyrimisht në suksesin e mëtejshëm gjatë jetës. Kjo sigurt të motivon edhe ty për të vazhduar edhe më shumë me stërvitjen edhe për të marrë me to. Unë nuk do ta lëkur. Mua më erdhën ca fjalë në vesh nga vajzat që stërvit ti. Dhe më thanë që me Dejan çdo seancë bëhet shumë argëtuese. Tani do doja të të pyesja si e përfshin argëtimin në seancat e tua. Gjatë kohës që ne bëjmë seancën, unë jam, të them të drejtë, jam pak e rrep. Domethënë mundohem që kemi për të bërë stërvitje, bëjmë stërvitjen. Sepse tash është, duhet keni parasysh që grupi është shumë është i madh në numër, edhe njëra sot nuk ndihet mirë, tjetra ka një problem tjetër, po mundohem që ti mbledh dhe ta mbarojmë stërvitjen. Me momentin që mbarojmë stërvitjen, kemi pastaj metoda të ndryshme, të tipit që her pas here mund të kërcejmë kërcim i lirë pastaj, marrim ato vallet tona, e kemi si traditë, pa harruar që një herë në javë ose ndoshta pas 5-6 seancave bëjmë dhe një seancë yoga, gjithmonë aq sa un jam aftë bëj yoga, se nuk jam instruktore joge. Gjithmonë për të relaksuar muskujt, për të çliruar ndonjë tension të mundshëm, edhe kjo ndikon edhe në një formë argëtuese për grupin. Shikon çfarë fati vajzat dhe gratë rrimin aty nëpër palestra. Si e vlersoni stërvitjen në palestra? Pra cilë është diferenca sipas jush, a është më mirë në palestrë duke ushtruar secili individualisht apo në formën që ushtrohet me aerobin? Mendoj që këtu secili duhet i provojë të dyja dhe të gjej veten, sepse ka për te asaj që un tani fola për grupin edhe thura lavde, ka vajza dhe gra, por nuk mund të themi që aerobia nuk është edhe për zotrin, për djemtë, por ka individ që nuk bëjnë dot aerobin sepse nuk kapin ritmin. Aerobia është pak edhe ritëm. Duhet kapësh muzikën, duhet ndjesh atë tempin, bitin e duhet kesh ato hapat, le të themi, shpejt. Kështu që personat që nuk merren dot me aerobi, e kanë pamundur, duhet merren me fitness. Nuk kanë mundësi të merren me fitness, të bëjnë vrap, ka, domethënë, hapësira ku mund të bëjnë vrap. E rëndësishme është që duhet të merren me sport. Pastaj se me cilin sport merren, të gjejnë veten aty ku ndihen më të aftë dhe ku marrin më tepër qoftë kënaqësi, qoftë edhe rezultat. Mjafton ta bëjmë vërtet stili jetese siç po thojë edhe ti. Deja zakonisht për këtë dol që fillon të merret me sport, do që të ketë rezultatin sa më parë të mundur dhe un kam përshtypjen që nuk është se të ka qelluar të mos përballesh me pyetjen që për sa do më jap rezultat, kur do mund të shoh këtë që dua tek vetja, si përballesh me këto pyetje edhe sa të shpeshta i ke. Kur më vin vajza të reja në grup, që se sigurisht të reja të bëjnë këtë pyetje, u tregojnë ndonjë nga shembujt që i kemi aktiv në grup dhe them ja, shikon këtë për kaq kohë. Ka arritur këtë rezultat, sepse e para duhet ti ta kesh një shembull që të besosh tek ajo që po bën. E dyta mundohem t'u jap kohën se sa duhet dhe e thash edhe pak më parë që duhet të paktën një 3 mujor stërvitje aktive që ti shohësh rezultatet e para dhe sigurisht pastaj duke i mbajtur të motivuara ko pas kohë, duke
pasur gjithmonë parasysh, sepse këtë e them gjithmonë, nuk mjafton servitja, duhet të jetë edhe një mënyrë ushqyerje e rregullt. Duke i bërë të dyja këto, patjetër që rezultati do të jetë. Pastaj e gjitha mbetet individuale, duhet kënde pak besim, ose nëse hyn një rrugë që ti s'e ke bërë përpara pa besim, më mirë mos hy fare. Patjetër, po gjithë kjo që ju sapo thatë ishte motivim shumë i madh, por përpos pjesës së stërvitjes është shumë e rëndësishme edhe pjesa e dietës, dhe unë doja të dija se çfarë duhet ham para dhe pas stërvitjes. Duhet kuptojmë që është shumë e rëndësishme, mos them që është më e rëndësishme edhe se stërvitja pjesa ushqimore. Mm-hmm. Para saj mirë është ha mesatarisht 2 deri në 3 orë para se stërvitemi. Me ushqime që janë lehtësisht absorbueshme, yndyrna të shëndetshme, ndoshta edhe karbohidrate që të rregullojnë sasinë e glikogjenit në trup. Ndërsa pas stërvitjes duhet ham, është mirë të marrim proteinën, aminoacidet na ndihmojnë në rikuperimin e muskujve, por e gjitha varet edhe nga qëllimi që gjithë secili ka, sepse kush do të humbi peshë, duhet marri më pak kalori se sa të zhdjeg. Kush do të marri masë muskulare, duhet sigurisht të ketë sasi të madhe të proteinës në gjatë dietës ushqimore. Pra varet edhe nga qëllimi që ke. Perfekte. Ideale në këtë aspekt. Ne kemi folur së bashku për shumë punë që ju bëni gjatë gjithë ditës, që ne ju kemi pyetur dhe herën e parë që si ja dilni ju e dini. Dhe jam e ditën 48-or. Po, por duam të dim pak edhe si po shko me poezinë. Ke përgatitur diçka të re? Jam këto po them këtu për herë të parë. Ekskluzive kjo. Shumë ekskluzive. Kjo është vetëm për Boingun ekskluzive. Që jam e kam përgatitur, por jam në fazën e botimit të librit të dytë me poezi. Që me shumë kënaqësi, nëse do m'jepni kohë, unë dua të vi këtu tek ju ta. Patjetër. Ne mezi po e presim në fakt. E kam shumë të çmuar herën e parë që promovuam librin e parë. Mezi të presim, madje unë do të bëj një surprizë ty për të treguar që ne nuk të kemi harruar që tek pjesa e librit të parë. Tani do ta tregoj se si ne i mbajmë të gjitha premtimet. Vetëm një sekond. Ndërkohë që presim librin e dytë, ja. Ua. Jo, ta dini që Boingu i mban gjithmonë premtimet, ne nuk kemi harruar që herën e parë që keni qenë në studion tonë, dhe sigurisht presim tashmë për volumin e dytë, për pjesën e dytë të librit, sepse jeni të mirëpritur patjetër për të dhënë lajmë të tilla ekskluzive, jeni të mirëpritur në Boing 104.6. Faleminderit shumë për këtë intervistë të jashtëzakonshme, për gjithë ju që keni dëgjuar, mos harroni fitness, sporti janë gjëra shumë thelpsore për jetën. Ne do të vazhdojmë udhëtimin tonë për në Moldavi dhe mos harroni që ju mund të shkoni me ne, po mund të shkoni edhe vetë me familjen tuaj me VAS Tour Operator duke klikuar në VAS.pl, duke telefonuar në 069 70 13 13 1, ose duke shkuar në çdo agjenci që është VAS member. Vazhdojmë me Moldavin, ka shumë gjëra për të zbuluar.